Frika që po përhap SPAK, më e rëndësishme se sa arrestimet, nga Roland Qafoku. Lajmi më i fundit me humor në Shqipëri është se asnjë antar i Komisionit të Vlerësimit të Ofertave nuk firmos tenderin e fasuleve në ushtri. Asnjë antar i Komisionit të Vlerësimit të Ofertave nuk firmos tenderin e ushqimeve në burgje. Asnjë antar i Komisionit të Vlerësimit të Ofertave nuk firmos tenderin e naftës në polici. Asnjë antar i komisioneve shtetërore nuk firmos më pra. Rreziku është se ushtria, policia dhe burgjet mund të mbeten pa ngrënë dhe pa kryer veprimet më elementare të ditës. Çfarë ka ndodhur? Në një farë mënyrë ne e dim të gjithë. Struktura e posaçme antikorrupsion, SPAK, ka nisur ndaj administratës atë furi që pritej prej kohësh. Vetëm në një javë u arrestuan 30 zyrtarë dhe shikoni frikën e administrat. Ministra, kryebashkiak, drejtor drejtorie dhe specialist e deri punonjës të thjesht janë strukur këto ditë përvoluese në zyra. Dhe vetmja punë që po bëjnë është rregullimi i letrave dhe shkresave që kanë firmosur dikur. Për pushime nuk bëhet fjalë. Kanë fikur telefonat dhe kanë fshirë të gjitha mesazhet dhe tekstet që kanë shkëmbyer në WhatsApp. Kanë nisur kërkimet në telefonat personal për aplikacione të reja që nuk mund të përgjohen për të komunikuar. Thjesht janë frikësuar deri në palc. Por është kjo ajo që pritej? A janë këta peshqit me vlerën dhe madhsinë që donim? Në pamje të parë, po. Frika ndaj ligjit ka mbërritur në zyrat e shtetit. Pikërisht atje ku frika nuk njihej fare. Unë kam qenë ndër shpresëmdhënjt në këtë drejtim dhe shikoja SPAK si shpresa e fundit e shqiptarëve në një situatë kur shumica e popullit u zhgënjye nga kjo klasë politike dhe për faj të saj nisën largimet në masë nga vendi. Fjala politikan dhe zyrtar në shtet u konvertua me fjalën hajdut. Sot, unë vërtet jam shumë i kënaqur që Shqipërisë nuk i ka ikur shpresa. Ai që mendon të kundërtën, të shkojë të pyes se si ndjehen këto ditë ministrat aktual, të pyes një pjesë të tyre. Deri dje ishin ministra fodull, kokëpërpjet që u dukej vetja zot, ndërsa të tjerët poshtyre ishin pa vlerë, që nuk pyesnin për askënd përveç shefit të madh, ndërkohë që pasuria e tyre shtohej fal abuzimeve. Të shkoj të pyes ata kryebashkiak me sjellje prej Belerës që nuk pyesnin për kërkënd veç se për shefat atje lart, ndërsa për pasurinë konkuronin me politikanët e Tiranës. Të shkoj të pyes ata drejtorë që nuk pyesin as ministrin e tyre dhe që me demek e kishin mirë me shefin e madh, por që për nga pasuria u akalonin edhe ministrave. Të shkoj të pyes ata specialistë që në fakt ishin specialist leku e tenderash. Të shkoj të pyes ata antar komisionesh dhe tenderash që deri dje krekoseshin se punonin në vend plumbash ku prodhohej vetëm lek. Të shkoj të pyes ata biznesmen që bënin lek me shumë zero fal caktimit pa ofertues të dytë dhe ishin të paracaktuar si fitues tenderash. Janë të friksuar të gjithë deri në palc. Një pjesë i kanë prangat më afër se kurrë. Madje edhe ata bëjnë deklarata duke i dhënë mend SPAK-ut se kë duhet të godas dhe kë duhet të mos godas. Tashmë në Shqipëri është krijuar një pol që ky takëm njerëzish kurrë nuk e kishin menduar dhe përfillur. Një pol që është pjesë e drejtësisë dhe që ka distancë nga politika që ata e kontrollojnë. Por SPAK nuk ka shanse. Për ata zoti ishte paraja dhe shefi i madh. Të tjerët nuk kishin rëndësi. E po kjo në Shqipëri ka vërtet fuqinë e një revolucioni. Është fillimi i të dalluarit në një shoqëri të smurë të hajdutit me të ndershmin, të abuzuesit me paratë e shtetit me njeriun korrekt. E kam thënë edhe më parë. Këtu i pandershmi vlerësohet me yll me 5 cepa. Këtu hajduti vlerësohet si njeri i zot. Këtu të fortit i bëhen nderime me tapete të kuq. Këtu politikanët janë biznesmenët më të pasur në vend. Por kjo tashmë ka marrë fund. SPAK po përhap frikën ndaj ligjit, ndaj hajdutrisë dhe abuzuesve. Por përsëri pyetet, a është kjo e mjaftueshme? Sigurisht që jo. Arrestimet e kryebashkiakëve, drejtorëve dhe specialistëve duhet të shoqërohen padyshim edhe me ministrat dhe ish-ministrat që kanë abuzuar me fondet e shtetit. Çfarë impakti tronditës pati lajmi që gazetari Arsen Rusta dhe i ftuari në emisionin Dekalog në RTS24 pak ditë më parë kur tha se korriku për SPAK nuk mbyllet pa arrestimin e një ministri. Telefonatat dhe pyetjet ishin pafund. Kush është ministri që do arrestohet? Si quhet? Është ministri i rëndësishëm apo jo? Është ministër që ka kohën e tyre apo pak vite? Publikimi i këtij informacioni nga gazetari Rusta kishte fuqinë e një tërmeti në administrat. Edhe të gjithë pyesnin duke e kthyer veten në lojtar Kuici. Mos është ky, por kjo nuk ka rëndësi fare. Frika ruan vreshtin, thoshin të parët. Por ama frika edhe mbaron një ditë. Një prokuror më thoshte kohë më parë se ka nga ata zyrtarë që me koshiencë kanë vjedhur në arkën e shtetit disa milionë euro, të bindur dhe të gatshëm të bëjnë edhe disa vjet burg. Por ama ka në llogarinë e tyre milionat. Prandaj, sekuestrimi dhe hetimi pasuror është shumë herë më i rëndësishëm edhe se vetë prangat. Ishte sa 1000 denoncime statusi i deputetit të Partisë Socialiste, Petro Koçi, në faqen e tij në Facebook lidhur me mënyrën se si bota e krimit në Fier ka shtrirë tentakulat e tij në pushtetin lokal duke vjedhur paratë e shtetit.
A ka denoncim më të madh, më të bujshëm, më konkret dhe më sqarues i bërë nga një politikan dhe të mendosh që Bashkia e Fierit për disa mandatesh radh drejtohet nga Partia Socialiste. Shkruajti Petro Koçi. Bota e krimit dhe të korruptuarit kanë filluar të ndjejnë frikë nga ligji. Këto efekte i mirëpresin edhe në Fier, ku duart e krimit janë shtrirë mbi financat publike. Protagonistë të trafikut të drogës dhe të dhunës tashmë kanë legalizuar subjekte biznesi që fitojnë tendera publik. Këtë e realizojnë ose nëpërmjet lidhjeve të drejtë për drejta me ndonjë titullar institucionesh, ose nëpërmjet kërcënimit të zyrtarëve të caktuar që ekzekutojnë prokurimet, si edhe nëpërmjet eliminimit të konkurrentëve në procesin e tenderimit, duke kërcënuar pronarët e subjekteve të biznesit. Të fuqizuar sidomos duke larë parat e pista në industrinë e ndërtimit, ata vazhdojnë të përvecojnë fitime kolosale nga taksat tona. Organet ligjzbatuese nuk duhet të lejojnë që qyteti ynë të nështrohet botës së krimit të organizuar. Çfarë ndodhi që i ndershmi Koçi shkroi për lidhjet e krimit me pushtetarët të cilët përfaqësojnë partinë që Koçi aderon? Sigurisht që kjo deklaratë ka tronditur të gjithë në majorancë dhe në opozit. Imagjino sikur si ky denoncim publik të bëjnë të gjithë politikanët e të dy kraheve. Sigurisht që politika do ishte më e pastër, por ama kjo në radhë të parë kërkon që denoncuesi të jetë vetë i pastër, dhe sigurisht që kjo racë është në minorancë. Po në opozit, sigurisht që frika e atyre që kanë abuzuar dikur kur ishin në pushtet është akoma më e madhe në krahasim me ata që janë aktualisht në pushtet. Opozita është moral dhe si e tillë nuk mund të jetë opozuar nëse pjesë e oligarkisë dhe pjesë e lidhjeve të krimit dhe abuzuesve me fondet e shtetit. Ishte ndoshta statusi më i bukur kur në vitin 2014 u publikua lajmi sipas të cilit ranë në pranga 2 punonjës e thesarit për vjedhjen e 713 milion lekëve në arkën e Bankës së Shqipërisë. Një zonjë shkroi në Facebook: "Prandaj thosha unë pse kanë të tjerët dhe unë jo. Vjedhja dhe abuzimi me paratë e shtetit në Shqipëri është e dukshme. Mjafton të shikosh se si jetojnë zyrtarët. Rrogun e kanë jo më shumë se 100.000 lekë të rinj, por kanë vila dhe makina luksoze. Pushimet i bëjnë në Ibiza dhe në trup mbajnë rroba firmatu nga më të shtrenjtat. Pikërisht për të goditur këtë kas njerëzish, SPAK duhet vazhdojë. Në radhë të parë për të mbjellë frikën ndaj hedutëve me jaka të bardha. Një frikë që në fakt ka filluar me arrestimet e fundit. Pikërisht frika është më e rëndësishme se edhe vetë prangat në duart e tyre. Në këtë vend ka shpresë.